Në ndihni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Këshilla për të ruajtur nga koronavirusi, apeli për ta shpërndarë tek ata që njihni. Buletini i Departamentit të Shëndetit në Kanada ka shpërndarë një listë me këshilla që vijnë në ndihmë njerëzve për të ruajtur nga koronavirusi, duke kërkuar atyre ta shpërndajnë tek familja, miqtë dhe të afërmit. Fillimisht duhet të dini që virusi nuk është bakterial, prandaj nuk mund të kurohet duke përdorur antibiotik. Por çfarë duhet të bëni? 1. Mos lejoni t'ju thahet fyti. Nëse membrana e fytit thahet, virusi mund ta pushtojë trupin tuaj brenda 10 minutash. 2. Mbani me vete një shishe ujë. Duhet të pini 50 deri në 80 ml ujë të vakët tek të rriturit dhe 30 deri në 50 ml tek fëmijët. Sa po të ndjeni që fyti ju është tharë, pini ujë. Një shishe ujë në dorë do të ishte zgjidhja e duhur. Mos pini shumë ujë sepse nuk ndihmon, por pini në mënyrë të vazhdueshme që të jeni gjithmonë të hidratuar. 3. Shmangni vendet me shumë njerëz. Deri në mars mundohuni të evitoni vendet me turma njerëzish. Nëse është e nevojshme, vendosni maska veçanërisht kur udhëtoni në transportet publike. 4. Shmangni të skuqurat dhe ushqimet pikante. 5. Konsumoni lëngje që ka në përmbajtje të tyre vitamin C. Cilat janë simptomat? 1. Temperaturë lartë dhe përsëritur. 2. Kolitje zjatur dhe ethe. 3. Kujdesi veçantë duhet për fëmijët pasi janë më të rrezikuarit. 4. Të rriturit ndjejnë këputje trupi, dhimbje koke dhe probleme me frymëmarrje. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.